Do të ngushtojmë barazin gjinore. Ka qenë kryefjala kreu të qeverizjat një bashkëbisedime me gra e vajza në qytetin bregdetar të Durrësit. Ai premtoi për 4 vitet që vijnë se do të kalohet në një horizont të ri për përpjekje për barazin gjinore. Në fjalën e tij, kreu I qeverisë renditi disa nga përpjekjet serioze, siç tha ai, që janë bërë për të ngushtuar pa barazin gjinore në shoqërinë shqiptare. Berisha tha se në 8 vitet e qeverisjes ngushtimi pa barazisë ka qenë një qëllim kryesor. E vërteta është se këto përpjekje janë të faktuara. Në vitin 2005, diferenca mes pagave meshkuj-gra ishte jo më pak se 36%, ndërkohë që kjo në ligje nuk ekzistonte, por po merrej paga mesatare e grave dhe vajzave dhe paga mesatare e burrave, kjo diferencë ishte turpëruese, 36%. Sot kjo diferencë ka zbritur në 17.7%, kundrejt 17.6% që është mesatarja në Bashkimin Evropian. Pra ne jemi përafërsisht me Bashkimin Evropian. Kemi lënë mbrapa mbi 11 vende të Bashkimit Evropian, tha kryeministri. Por sipas tij, qeveria nuk është e kënaqur. Ai premtoi se do të bëhet gjithçka drejt ngushtimit maksimal të saj, pasi janë të gjitha mundësitë. Berisha pranoi se numri I grave deputete dhe drejtuese në postet e larta nuk është aty ku duhet, por shtoi se ka një përpjekje të madhe për pozicionimin e tyre në poste shumë të rëndësishme.